Në emisionin e mëngjesit sot, që realizohet nga Hëna Të Premte në televizionin Sot Shtat, i ftuar mëngjesin e 25 marsit, do të jetë ekskluzivisht poeti pogradecar Dimitri Pojanaku. Pas shumë kohësh, ai rikthehet në televizion në një bashkëbisedim me moderatorin Sara Kovaçi për të folur rreth çmimeve kombëtare dhe ndërkombëtare që ka marrë kohët e fundit poezia e tij fantastike. Ju kujtojmë që Pojanaku është autori librave me poezi, Mëngjes dhe Paknat, Shtëpia ime rrotullon qiellin, Shiu lexon trishtimin tim, Lumenjt kthehen në shtëpi, Gurët zbardhin natën dhe Xhindet kërcejnë polka. Vëllimi i tij i fundit në proces botimi është ai titulluar Marta.